Presidenti Lirmeta nuk është dakord që Skënder Gjinushi të drejtojë Akademinë e Shkencave. Përmes një dekreti, presidenti Meta ka refuzuar të emërojë Gjinushin si kryetar të Akademisë së Shkencave dhe argumenti kryesor qëndron në faktin se ai ka mbajtur post politik edhe në momentin që u zgjoll, pra ishte ende kryetari i Partisë Social-Demokrate. Mes të tjerash në dekret shkruhet se më 24 maj 2019, ditë e realizimit të procesit zgjedhor për kryetarin e Akademisë së Shkencave, Zoti Skënder Gjinushi ligjërisht figuron në postin drejtues të kryetarit të Partisë Social-Demokrate. Për më tepër, në çastin e shprehjes së interesit për kandidim më datën 10 maj 2019, Zoti Skënder Gjinushi nuk ishte dhënë as dorëheqje nga funksioni kryetarit të PSD-s. Madje Gjinushi ka shkelur ligjin që më parë. Kujtojmë këtu që ai ishte antar i akademisë. Pa pajtueshmëria ligjore në ushtrimin e statusit si antar i rregullt i Akademisë së Shkencave, e bën të rësisht procesin zgjedhor të pavlerëshëm. Kjo sepse çdo antar i rregullt i Akademisë së Shkencave që ka pa pajtueshmëri të statusit si antar i rregullt i saj, me funksione drejtuese në një parti politike, rrjedhimisht është në kushtet e ndalimit ligjor për të kandiduar. Votimi për krehun e Akademisë së Shkencave në datën 24 maj është bërë përmes polemikash të forta. Skënder Gjinushi ishte i vetmi kandidat, ndërsa akademik të ndryshëm, mes tyre edhe Artan Fuga, e cilësuan procesin si të paligjshëm.